Rreth 90.000 dosje të personave që u arratisën nga vendi në kohën e komunizmit, të cilat mbaheshin sekret shtetëror, tashmë do të jenë të hapura. Gjatë periudhës 1944-1990, rreth 13.792 persona janë arratisur nga Shqipëria. Kjo dosje përmban në mënyrë të detajuar një studim në lidhje me refugjatët dhe të arratisurit e kësaj periudhe. Simon Miraka nuk e ka takuar kurrë të atin e tij. Ai erdhi në jetë kur babai i tij qëndronte i fshehur. Nuk e kam pa babën, asnjë nuk ka pa. Dënimi im ka fillu 2 javësh, po kishte raste që na shkruante nga dy rreshta sa më marr vesh që është gjallë. Ai tregon vështirësitë e kampit, mënyrën se si ushqeheshin dhe keq trajtimet. Shkonin kur familjar me ato gavetat, me marr ato ushqimin i thoshin, se si ishte ushqim, edhe merrin nga një shkop me heq krimat. Kishte raste që ishin shumë të rritur edhe e hanin bashku nga zero me hanin. Drejtoria e Autoritetit për Informimin mbi dosjet e ish sigurimit të shtetit, Gentiana Sula, shpreh se në legjislacionin e sotëm ka një mungesë të theksuar të ligjeve për të bërë të mundur zbardhjen e plotë asaj periudhe. Në konceptin ton ka bështliqe ligjore, përsa kohë gjërat kanë ngecur, mendoj që janë gjëra institucionale jo të pamundura, të mundohemi ta avancojmë agjendën, duhem bërë disa reforma të vogla në prokurorinë e përgjithshme për shembull. Në çeljet e ekspozitës për dosjet e të arratisurve ishte i pranishëm edhe ambasadori i OSBE-s Bernd Borchardt, i cili deklaroi se zbardhja të shkuarës ndihmon në mospërsëritjen e saj.